Ndërmarrja e shërbimeve publike vion punën për asfaltimin e rrugës së varezave të reja të qytetit. Kjo rrugë prej kohësh ishte vetëm e çakulluar dhe tani është bërë mundur dhe asfaltimi i saj me fondet e bashkisë. Drejtori i ndërmarrjes së shërbimeve publike në Korçë, Ilir Dinellari, bën me dije se janë asfaltuar rreth 3000 metra katror. Ktu përfshihet rruga hyrëse që të lidh me fshatin Drenov, si dhe rruga kryesore brenda në Vareza. Po ashtu janë vendosur dhe ndriçues. Nga ana e kësaj ndërmarrje është bërë dhe çakëllimi i parcelave mes tyre. Gjithashtu Dinellari thekson se do të vijojë puna për pastrimin dhe rregullimin e të gjithë zonës përreth, si dhe do të bëhet e mundur dhe çakëllimi tek sheshi jashtë këtyre varezave, e cila do të shërbejë si vend parkimi për familjarët të cilët kujtojnë të afërmit e tyre. Përveç rrugës dhe ndryqimit që janë kryesore, ka ende pun për të bërë, pasi duhen vendosur dhe koshat e mbeturinave, në mënyrë që familjarët a kenë më të lehtë mbajtjen pasër të banesës së fundit të afërmve të tyre.